Falje për fjalën. Amira që është gjithë kanë vjeqe. Blok, si do. Se pranoj. Okej. Nuk e pranoj. Jo, veç desha me ditë, se e pata bisedën me ta dhe i thash sinqerisht nuk më erdh mirë, thash se nuk bëhet ai gjest tu i bë të fala nanës, thash ti nuk ku e merr drejtën ti, mi thon ajo është shumë fjalë ofenduese plus mi thon vajzën degenerume, ej. E plus- Edhe i thash, po masit ka kërku falje, merr shumë mirë për ti. Jo, unë se e pranoj Se e qela faljen, bisedën se me ti. pranoj. Okej, ajo është pjesë e Se jotja. pranoj faljen, se kur bëhet puna më thonë dikush thuje, e ti se ndjen, ku ka kuptim falja? Jo, nuk i thash, adhe nuk shkova mi thonë, nuk e di shka ka fol me tjerë, ti thash, Gam, në ajde, qoftë ajde se qëto, ti, gam. se tha, unë jam burri martum, thash edhe babi dy fëmijëve, thash, E, ani si pra martum, se që sillu, zemra, po. thash sillu si burri martum, si babi dy fëmijëve, Unë vishtë kom thonë, thash, unë ke qu se me ke qu. Unë s'po shtoj, unë s'po hek, unë s'po ndryshoj. Po Mi ke fakt, qu. bro. Mi ke qu. Vetë e pranoj. Po, mi ke qu e. Ma mi ke kesh përdor fotografit. Mënyra Unë se ke si ti thonë, ka qua është- Shpifsja e produksionit. Dje më tha e shumtume, po më tut. Më tha e shumtume. Jo më ka tut, në tha s'po të një. Qka është kjo? A është ofendim? Tash më thonë dikush thuj më falë edhe më ja pra unë më falë. Po nëse di pse sulni ju dy me bashkë besidu, Smoj, se kur ul dje, tha, ti ke nejta 2 orë, me mu pa nejtë unë kur me ta. Nuk, unë nuk flas me njerëz që shpikun çdo dytën fjalë. Po, të kuptoj. Nuk muj, se kjo Është e lodhshme tani, po. Tjetra, mu më tha, ti, ki me kry, tha, nuk je, tha, sa kam unë karrierë. Pse dura më të respektu në ty pse ki karrierë? Nëse ki ti ki për veti, që më në xhep mu karriera jote. Kjo nuk e ka bo një gabim, ka bo shumë gabime. Po. Shumë gabime. Fotografinë e ka kaq Po të përdor 5 paktën, vena. se çfarë fotografie se si Qyre, edhe që është na, na jena kun në një televizion. Po. Unë në qatë televizion shkoj shpesh. Në emision. Në emision. Kështu. Qysh dele po, foli. Debatojmë. E u kon edhe ai që Po, a edhe ajo ku musafir, edhe unë ku musafir. Unë jam kun të bisedu me njërin prej moderatorëve jashtë. Okej. E për një herë jeni Ky ka ardhur prej mbrapa, Po. unë jam mbrana karrikës edhe po të afrona ngat, veç më ka Jo, demonstrue. masi u nal kamera, po. Ngam, veç mu ka afru ngat edhe ja ka bo moderatorit, bëma një foto me shkurtën, që qështu. Unë jam kon ulën karrik me atë moderatorin, edhe ky mu ka afru direkt ngat, ta bëma një foto me shkurtën. Edhe që tash siguron e ti qështu, Hajde, dhe mu po bo një bëjmë një foto. foto. Që qështu për shembull, po. Po bëhet fotografia, po bëhet fotografia, qatë fotografi, ja ka ly 5 herë moderatorit, se u bo me telefon të moderatorit. Ka bo shumë shkrime, që janë do me thonë ofendime, shpikje dhe rrena tina. Ka bo shpikje, do me kush është kjo, që i jep hapësirë kaq shumë mediat, tonë kohën me dalë kjo në për media. A është psikologe, a nik nej, kujdes shoqërie, bla bla bla. Çfarë mesazhi po përgjon te populli, pse mu më thirrin mediat edhe unë dal për ditë media. Çka të bëj unë ty, pse unë dal në për ditë media? Atë kom shona here, ju. Atë kom ofendu në here, ju. Atë kom lëndu në here, ju. Pse ti duhesh pa ndërprej me lon lloj-lloj mesazhi, lloj-lloj shkrimi drejt meje? Të më Nëse thonë, mu kjo e the- pas ka personale, atë në me Kjo ka personale. Nëse unë ty të kom shoh. Po nuk keni pas kur farë marrëdhënie. Kur ju një dy? qef të fotografi një minut. Çash ma bëni tha të kena 2 orë me mu. Unë s'kom nejt kur njet me ty. Kur është dëshimtar dhe moderatori, se këto sene kanë më fol jashtë pe mediave shumë, se unë më kon jashtë normales aktive nëpër media. Herën tjetër ka thonë e ka bërë një fotografi, qatë fotografin e ka bërë shkrimin ku do të jemi, ai të në kon krah teme bashkë, nëse don ka shumë gruan, mos shpërndoj kësi fotografie. Ruaj pak edhe imazhin e gruas, ha? Edhe ka thonë a do të jemi në Big Albania a në Big Kosova. As kontrat s'ka pas. Pse duhesh ti me jep lajme të rrejshme kur e din që këto lajme do të me qenë privatësi? Pse pi shpërndan? Edhe kjo është gabim. Tjetrën e ka bo mikja jonë e dashur Shkurta Haxhiu, që është e ftuar në për shumë televizione, a është e vërtet që është e punësuar në dy televizione. E ka cek televizionet, bla bla bla. Vish për me ardhë komente, 2000 e diçka shko kohës pse jem kurën atë. Se për një emnin Pse- tem që me, si shka në ka fut. Dy televizione nuk mundesh më punësue. Ti, mas pari, qëre, nëse unë ty të bëj diçka, është në rregull, vish ti pe vjen, pe bën qatë fotografi me mue, plus po më thu mu fanse, cili është fansi i kuna është të? Mu zit që kjo marrëdhënie juve po më duket shumë e keqe, atë edhe Pe, mendoj tina që është. keni shumë nevojë me fol si Jo s'mush me njerëz. punë to se ky ti nuk e njeh këto. Jo, nuk e njoh, Nuk e njeh. sinqerisht nuk e njoh. Edhe bën shumë gabim, nëse s'kom drejt më thonën, është punë për ty, po mirë keq, apet s'po duhet, dhe më të thonën, apet, se unë e njoh dhe e di rrethi, për shembull, çfarë komente më kanë jep, po flas për njerëz dashamirës, jo çka do, se unë s'jam tip që ndikona pe kudo. Edhe kom qenë nëpër shumë televizione dhe kom dëgju shumë akuza drejtim tina, në shumë aspekte. Jo, unë sinqerisht si fytyrë nuk e njoh as E, po, këngë. e po se një dhe nuk e din, a din kush dhe. So i kesh përdor gjanat. E kështu që unë nuk du se ky është një njeri që s'di mu nal. Edhe di qëllimin pse u hiq të. Krejt i Ti di. maje vetën edhe të vjen koha aty me fole kur të vjen, kur të vjen fjala aty E tash unë jam kon hazër se mu kur ti në tre vena shpik me fotografin teme, pa pos kur me mu, si të vjen këtu më thu kum nejt 2 orë, pa nejt kur ti me mu, minut ke nejt ti me mu, që e orë dhe ke bo qatë fotografi, plus unë jam kon të bisedu sikur me qështu me moderatorin kë më ka orë pe mbrapa. Edhe të bujna një fotografi. Unë nuk njoh ty përmes një fotografie. E, çka s'ka? Pse dush më çu ti mu zemra kur s'kum nejt kur me tyje? Pse dush më thonë ti mu mike kur unë nuk njoh tyje? Nëse unë jam pro miqësisë, nuk jam pro armiqësisë, a më përderisa s'kum nejt kur me ty, ti s'mush me kon miku jam. Nuk mundesh me kon miku jam, apo më kupton pse kom reague se kjo një muaj e gjysmë mënyrë pa ndërpreme ka shpërndar lajme të rrejshme, plus më ka thonë për komente shpiksja e produksionit për mua. Do me Që ti produksionit? Po, po, që ti na. Do më thonë, ky, tash, kjo lidhet edhe me formatin, se që ato një muaj e gjysmë përpara, do më thonë, ka shpik sene që ka të bëjë me qitë format, edhe për qitë format. Do më thonë, që kjo që po thojmë se po e debaton problemet e jashtit mrena, po lidhet me formatin, se ky ka pri për formatin. A e kupton? Lidhen këto gjana. Edhe tani ka njerëz, do më thonë, që po menojnë që unë e një këtë njeri. Unë nuk e një. As nuk du E me si një. femën shumë rënda, Mu s'um pengon, ajo, mu s'u të bukur gja. Se po shpik. Po më vjen shumë. A ma keshi fizikën, të përshëndet nanën, do më thonë, E, degenerimin. që ajo mu më ka prek. Që ajo mu më boni me qelë gojën se unë jam qëtu njeri ma i rrallë që e qelë gojën. Ai ka thonë Londrimit, ai ka thonë edhe Londrimit keni me dalë çik me ato. A s'është prekje moral që kjo? Edhe ajo është, po ajo është diçka tjetër, ajo, ata apet e morën si në hegara, ama sinqerisht që aty unë diva shumë keq, se tu ta përshëndet nanën, që aty kesh bërë E tani pjesë po, unë po edhe kërkoj na po falje. bëjmë gjest bukur për familjar, e mu qu U kyç. vajzën e ki degenerume, he, me lëndu edhe mamin tonë, apo kupton edhe mami jet nuk ka qef mi ndëgju ato fjalë. Pe kthej vet në veti, unë tu e përshëndet babin me më rras në fytyrë aty Edhe me ato, veç ma pse bo, i thatë me ja jo. bo babit tem, ju drejtu babit tem e ki vajzën e degenerume. Edhe veç pse i thatë jo, sa e ato nuk e ndjen. Se unë e di pse u hija i këtë. Veç pe lo dal ka dole me dëshmu veten edhe me pa që unë kam drejt. Veç pe lo me dëshmu veten. Se mu s'po ma len shej se unë pja një qëllimin. Edhe di kush është, edhe pi që orë kreve pja bën, unë kam informacione, edhe sa se ja kam, kam informacione për ty, ta bëj to, të bëj to, të bëj Jo, to. mu po më bën Tome. çika jam. Okej, ani të ka rrodha, se edhe ty ta bën. Edhe ty kam ta bën. Kur ja bën të tome që tu pa i bukur gjo, mos harro, mos mendo që një Tha një përzgjedhën. dit, tha një dit, jo, tha një dit, tha, krejt veç tu kom jo gju, veç Elionës jo, tha se unë e mendoj, tha se kjo, tha jo për nesën, tha kse, kjo po më dhimet, mas na jo këtu, tha, po veç një gja kom për Elionën, unë e mendoj se kjo që tash është duft me qenë në shkollë, e jo këtu. Edhe e la, kesha. Kongjë është dhe kjo. Po, është. Ja ke kuptuar.